Kemi edhe njëherë Florindën, do të na tregoj më shumë për edicionin 11 të javës olimpike që bëhet në vendin tonë. Sigurisht detajet i ka ajo dhe bashkë me mysafirin do të na tregojnë shumë më tepër. Mirëmëngjes Florindë edhe njëherë, përshëndetje për ty edhe për mysafirin. Përshëndetje Anja Lola. Mirëmëngjes edhe për ju edhe për një edhe një herë dhe për gjithë shikuesit tonë. Jemi tek Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Sot do flasim për lojrat olimpike. Është java e lojrave olimpike. Bashkë me mua është Kushtrim Krasniqi, i cili është zyrtar për media në Komunitetin Olimpik për Kosovë. Kushtrim, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Do e kishim filluar nga detajet e këtyre përgatitjeve, pse fillon tash kjo datë me 13-tin e keni zgjedhur? Po, prej sot deri me 17 qershor të vitit 2022 do të mbahet dita dhe java olimpike. Këtë herë kjo javë organizohet pak më herët për dallim prej herave të kaluara, për shkak se me 23 qershor kur festohet në mbar botën dita olimpike, ne nuk do të jemi në Kosovë, sepse shumica e drejtuesve të Komitetit Olimpik Kosovë do të jenë jashtë vendit për të marrë pjesë në lojrat mesdhetore oran 2022. Pra sot do të nisim me aktivitete. Aktiviteti i parë është vizita që do t'i bëhet nga Akademia Olimpike, por edhe stafi i Komitetit Olimpik të Kosovës, institucione parafillore në Prishtinë, të cilëve do t'ju dorëzohen broshura në lidhje me olimpizmin, si dhe do t'ju prezantohen vlerat olimpike, siç ka do të thotë olimpizmi. Nesër do të ketë aktivitet Komiteti Paralimpik i Kosovës në orën 11 në sheshin Zaharpajzitit, ku do të zhvillohen aktivitetet të sporteve të ping-pongut dhe shahut. Paraprakisht do të mbahet edhe një konferencë për media drejtuese të Komitetit Olimpik të Kosovës, si dhe Komisionit për Sport, i cili organizon gjithë këto aktivitete. Të mërkurën është një ngjarje veçantë, është turneu në futboll të madh ku marrin pjesë 8 ekipe, është Komiteti Olimpik të Kosovës, Ministria për Kulturën e Sport, janë veteranët e futbollit, Policia e Kosovës, Forca e Sigurisë së Kosovës, gazetarët sportiv, Estrada do të ketë po ashtu një ekip, sigurisht edhe Komuna e Prishtinës. Pra do të jenë gjithë 8 ekipe, të cilat do të garojnë në futboll të madh në stadiumin e futbollit në Rilindje, në cilin ndodhet në Tokbashit të Prishtinës. Pra gjitha këto ekipe do të garojnë mes vete për ta nxjerrë një fitues. Finala do zhvillohet diku në mbrëmje në ndryshimin e reflektorëve. Pra do të jenë një ngjarje veçantë. Kurse të enten do të ketë aktivitete kolegji AOB me të cilët kemi një memorandum bashkëpunimi, do të organizojnë esjen e studentëve për në liçin e Jazhincës. Kurse nga ora 20 në mbrëmje, Fakulteti Edukimit Fizik dhe Sportit, që vepron në kuadër të Universitetit të Prishtinës, do ta bëjë inaugurimin e fushave sportive, me çfarë do zhvillohen edhe aktivitete të ndryshme. Ndërsa dita më veçantë, pra dita olimpike, do të shënohet me mbylljen e javës olimpike, që do të organizohet të premten me 17 qershor në stadiumin Fadil Vogrë në Prishtinë. Mirë po, krasë stadiumit Fadil Vogrë në Prishtinë, ku do të marrim pjesë klasët e 5 dhe të 6, në 25 komuna tjera, një kësit do të ketë aktivitete të ndryshme sportive. Pra, këtë herë nga u kam bashkua 26 komunat, të cilat do të shënojnë ditën olimpike. Cilat janë kushtet? Dhe janë kushtet të përshtashme për gjitha këto llojet e sporteve që ti veç i përmende? Kushtet janë që paktën të kemi aktivitete gjatë kësaj jave, aktivitete sportive, të cilat do të shënonin ditën dhe javën olimpike. Ne këtë herë kemi zgjedhur klasët e 5 dhe 6 në Prishtinë, kurse në komunat tjera do të përfshihen klasët e 6 të shkollave fillore. Kurse sot do të kemi punë me institucionet parafillore, të cilës, siç ju thash, do t'i prezantohen se çka do të thonë vlerat olimpike, rrethot olimpik dhe lojrat olimpike. Pra kjo është qëllimi i Komitetit Olimpik të Kosovës, është që ta masivizoj sa më shumë sportin, t'i largoj fëmijët nga rruga, t'i largoj nga telefonet dhe që nga sot ose që nga kjo javë ata fëmijë të cilët ende nuk kanë shijuar ndonjë sport, ende nuk kanë filluar të merren me aktivitete sportive, të vendosin që të merren me ndonjë disiplinë nga sportet e ndryshme. Sa i përket garës që e përmendet që do mbahet jashtë Kosovës, cilat janë prishmëritë e tua? Po, janë lojrat e 19-ta mesdhetore oran 2022, të cilat mbahen në shtetin e Iranit të Algjerisë. Kosova për herë të dytë merr pjesë në lojrat mesdhetore. Do të marrim pjesë me 40 sportistë, po ashtu do të kemi 17 trajnerë dhe 3 gjyqtarë të cilët do të barazojnë vendin. Do të kemi 13 sporte të ndryshme, ndër janë sportet e judos, si sporti më i suksesshëm në Kosovë, është karate, boksi, atletika, noti, shenjtaria, shigjetaria, ping-pong, tenis, taekwondo dhe sportet e tjera. Prishmërit tona janë që të fitojmë sa më shumë medalje. Herën e kaluar, kur lojrat mesdhetore janë mbajtur në Tarragona të Spanjës në vitin 2018, kemi fituar 4 medalje, prej tyre 3 të arta dhe 1 të argjend. Këtëherë prishmërit janë më të mëdha. Herën e kaluar kemi fituar medalje vetëm nga sporti i judos. Këtëherë prishmërit janë që të fituar medalje edhe nga sporti i karates, boksit,
pse ju edhe sporteve tjera, atletik ose edhe shenjtari sportive. Pra përqëmërit janë që të fituim pak në 7 medalje, pse ju që të jetë edhe rekordi medalje dhe të thejme me sa më shumë suksese nga këto lojra. Ndërsa për këtë javë, a mund t'i cekim të gjitha ta që duan të marrin pjesë nëse kanë ende ko, cilat janë mosha që mund të lejohen gjatë këtyre sporteve? Unë i ftoj gjithë fëmijët, gjitha shtresat që t'i bashkuan këtyre aktiviteteve, si në sheshin zer, paraziti, ashtu dhe në stadiumin Fadil Vokri, edhe nëse nuk janë të klasës gjatë të paktën të vinë dhe të shohin aktivitete sportive, të shohin disiplinat të ndryshme sportive, kryesisht të atletikës, do të ketë kryesisht vrapim, por edhe disiplina tjera. I ftoj gjitha komunat që të bashkuan në këtë ditë, të përfshijnë sa më shumë fëmijët dhe të inkurajojnë ata që të merren me sport, sepse sporti i largon fëmijën nga rruga, i largon nga telefonet, pse të mos të fillojnë të merren me sport dhe një ditë kemi sa më shumë kampion olimpik. A ka mjaftueshëm përkraje nga institucionet? Sigurisht, Kosova që ndërën shumë mirë saj përket për krajës e sportistëve. Momentalisht, Komiteti Olimpik Kosovës ndonjë 46 bursa olimpike dhe shpresa olimpike për sportistë moshës 15 vjeqari e tutje. Pra në gjithse 46 sportistë të cilët marrin paga mujore si bursistë të Komiteti Olimpik Kosovës. Po ashtu, infrastruktura ligjore në Kosovë që ndërën shumë mirë, ma di jemi njërën nga vendet, në top 10 vendet më të mira në botë që i përkrajmi sportistët. Ministria për Kulturë, Mjedis dhe Sporti përkrahet sportistët me shpërblime shtetërore për sukseset që arrijnë në kampionatet botërore, lojrat olimpike, kampionatet evropiane. Pastaj është kategorizimi i sportit që po ashtu i shpërblen sportistët me paga mujore për 2 deri në 4 vite. Janë edhe shpërblime tjera siç është pensioni jetësor. Sfundi kemi parë suksesin e Donjeta Sadikut, e cila fitoi medaljen e bronzë të botës për herë të parë, arriti një sukses të tillë si seniore, pse më herët kishte fituar medalje për kategoritë e reja. Dhe ajo me atë medalje, jeta e saj thjesht ka ndryshuar, sepse shpërblimi që ka fituar si nga Ministria për Kulturën e Sport, po ashtu edhe nga Federata Ndërkombëtare e Boksit, duke përfshirë këtu pagën mujore që zha merr, pensionin jetësor, jeta e saj është totalisht e ndryshuar për shkak të kësaj medalje. Prandaj i ftoj të gjithë që të merren me sport sepse do të ndjekin ëndrat e tyre se një ditë ata mund të arrijnë qëllimet e tyre. Kushtrim, a ka mjaftueshëm sportistë të rinj të talentuar që ndoshta nuk kanë shumë përkrajen? Jo, veç e dini këtë punë për shkak që merrni çdo ditë. Sigurisht se ka shumë talent, madje mund të ketë edhe talent të cilët nuk merren fare me sport, mi po për këtë duhet angazhim më i madh për të punuar me shkolla, me nxënës për të gjetur talent, sidomos në përvicet rurale, për shkak të mundësive ata ndoshta edhe heqin duar nga sporti, nuk shkojnë për stërvitje, nuk shkojnë për të regjistruar në ndonjë klub të komunës së tyre. Sigurisht se ka shumë talent, ne si Komitet Olimpik ndajmë çdo muaj 25 bursa si shpresa olimpike, pra pak mujore rreth 150 euro, natyrisht nuk ka shumë për të krenuar me të. Mirpo është një shumë që i motivon sportistët e rinj për të arritur rezultate. Ne kemi veçuar në bashkëpunim me federata sportive, kemi veçuar këta sportistë 25 për këtë vit, të cilët përkrahen nga Komiteti Olimpik, mënyrë që të vazhdojnë të merren me sport dhe të arrijnë suksese në të ardhmen. Kushtojmë shumë faleminderit e suksese gjatë kësaj jave, por edhe në gara që do mbahen. Shiknasi, faleminderit. Atëherë, tash për pak i kemi edhe lajmet e orës 9. Unë ju përshëndes këtu nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve. Ne do shihemi herave të tjera me lidhje të tjera direkte. Faleminderit shumë, fakt është shumë mirë, fakt jemi te edicioni i tretë i lajmeve, kështu që s'po e zgjasim atë për po shkojmë një herë atje. Kthehemi pastaj me pjesën e tretë të programit të mëngjesit.